Me analizat e Institutit të Shëndetit Publik në dorë, kreu i bashkisë së kuksit, Safet fetë gjici, edhe njëherë më hojë se nuk ka që në u i shkak për përkajsimin e gjendjes shëndetësore të djetra qytetarve, që u para në spital për mëngjesit të së djeles. Pa atyre që thanë u i të kuksit është e elmuar, pa pas as një loj analize, pa pas përgjësi, të kreoj shpanik. Duke folur si një ekspert i shëndetit publik, gjici, mori dhe rolin e drejtorit u i Ndërsa të gjithë ata që kanë hedhur dyshime se uj mund të këtë qënë shkaktari helmimit, u tregoj dërën e gjukatës të gjuka hatës, kësa paralajmëroj për padi. E ke me firë, me vullë, pra shikonin të gjitha këto janë 0, 0, 0, 0, 0, pra ajë që merë beshë nga analizët. Kur panik në popullë, kanë shke ligjit, naturisht që bashkia do t'i padisë, dërdojoj si e si do t'i padisë. Pavarësisht se ka qenë një mjek i spitalit të kuksit që hodhi dyshimet se uji mund të ketë qenë me probleme, gjithë si tha se deklarata e mjekut është keq interpretuar. Fjala helmim në këtë rast do të thotë që 25000 qytetar do të ishin në spital. Shpifsat, ata që krijuan panikun, na dysh dhe mjeku i spitalit. Nuk e ka thënë që ka qenë uji i helmuarit, por ka thënë që mund vinë kjo lloj viroze, këto shenja që kanë fyrëtarë që kanë bajtur në spital, mund vinë nga kjo, nga kjo, nga kjo, nga kjo. Gjatë së djeles dhe të hanës me djetëra qytetarë të kuksit, ju drituan spitalit për të kërkuar në shëndetësore, pas përkejsimit të gjendjes, nërsa ende nuk dihet shkaku i kësaj viroze.